Përshëndetje, në këtë video unë do të flas për valencat e elementeve, për valencat kryesore të grupeve të elementeve dhe për valencat e tjera të elementeve, sepse siç dihet disa elementë marrin më shumë se një valencë. Po fillojmë me rëndësinë e këtij koncepti. Koncepti i valencave është shumë i rëndësishëm sepse është pikërisht ky që na ndihmon që të shkruajmë formulat kimike të komponimeve. Një përkufizim këtu që do të ishte i përshtatshëm për kimin fillestare dhe të mesme është që kapaciteti kombinuesi i një elementi në një komponim është quajtur valenca e këtij elementi. Me fjalë të tjera, valenca e një elementi X na tregon se me sa atome të ndryshme mund të lidhet elementi X. Më eksaktësisht, valenca nuk kupton se sa lidhje me atome të tjera formon ky atom. Ka përkufizime të ndryshme që ndryshojnë vetëm nga fjalët, por që janë të ngjashme me përkufizimin e mësipëm. Theksoj se ky përkufizim nuk është shterues dhe është i përshtatshëm vetëm për një nivel fillestar dhe të mesëm kimie. Në nivelet më të larta studiohet më në detaje valenca, shpjegohet duke përdorur teorinë e hibridizimit dhe Vespër teori që quhet. Përkufizimi i poshtëm këtu është një niveli pak më të avancuar. Teoria e lidhjeve valente ose valenca është një teori e përafërt për të shpjeguar çiftin elektronik ose lidhjen kovalente në termat e mekanikës kuantike. Atomet mund të jenë një valent ose shumë valent. Oksigeni thuhet se është një valencë sepse të gjitha atomet e oksigjenit kanë një valencë 2. Disa atome të tjera janë shumë valente, që do të thotë se ata kanë më shumë se një valencë. Për shembull, hekuri mund të lidh veten tek 2 ose 3 atome të tjerë në varësi nga kushtet në reaksioni kimik. Me fjalë të tjera, atomet e hekurit janë shumë valente dhe ato mund të shfaqin valencat 2 dhe 3. Për fat mirë, shumica e elementeve ndjekin modele të thjeshta, bazuar në pozicionin e tyre në tabelën periodike. Prandaj është shumë e rëndësishme që të përdorim tabelën periodike kur flasim për valencat e grupeve kryesore të elementeve. Valenca e grupeve kryesore të elementeve. Theksojmë se këto janë valencat kryesore më të zakonshme, sepse disa elemente shfaqin, siç thash, më shumë se një valencë. Valenca më e zakonshme për grupet kryesore të elementeve paraqitet me këtë tabelë. Grupi 1A ka një valencë, grupi 2A 2, 3A 3, 4A ose 14 4 valenca, grupi 15 ose 5A 3, 16 ose 6A 2, 17 ose 7A 1 dhe grupi 18 8A ka 0. Tabela periodike është ndërtuar në mënyrë të tillë që grupi 1A, 2A, pastaj vazhdohet me grupin 3A këtu, 4A, 5A, 6A, 7A dhe 8A. Dhe këto janë 1, 2 me numra deri tek 18, sepse 18 familje ose kolona vertikale janë në tabelën periodike. Pra, grupi parë ka valencë 1, grupi 2 2, grupi 3 3, elemente grupit 3 3, grupi 4A ose 14 ka 4 valenca, grupi 15 ka 3, grupi 16 ka 2, grupi 17 ka 1 valencë. Po flasim për valencat kryesore dhe grupi 18 ka valencë 0. Si shpjegohet sjellja modeli i mësipur i valencës? Le të marrim në konsiderat elementet e periudhës së dytë dhe të shohim strukturën Lewis. Struktura Lewis ka të bëjë me numrin e elektroneve në nivelin e jashtëm energjetik të atomit. Le të marrim këtë periudhë këtu, periudha e dytë, dhe të shohim strukturën Lewis. Struktura Lewis, siç thash, është rreth elektronëve në shtresën e jashtme. Litiumi ka 1 elektron në shtresën e jashtme, beriliumi ka 2, bori ka 3, karboni ka 4, në shtresën e jashtme azoti ka 5, oksigjeni 6, fluori 7 dhe neoni ka 8 elektrone në shtresën e jashtme.
numri I lidhjeve të formuara nga çdo atom është I barabartë me numrin e elektroneve të vetmuara ose të elektroneve të paçiftëzuara. Pra këtu kemi një elektron të vetmuar, formohet një lidhje, valenca është 1, kemi 2 elektrone jo të çiftëzuar, veç e veç, 2 lidhje, valenca është 2, 3 elektrone të shkëputur nga njëri tjetri, të vetmuar, valenca është 3, 4 elektrone, valenca është 4, këtu kemi 3 elektrone të veçuar, 1, 2, 3, individual, kjo nuk merret sepse këtu kemi të bëjmë me një çift elektronash, pra valenca këtu është 3, këtu valenca tek oksigeni, kemi 2 elektrone të vetmuar, kurse këta 2 të tjerët janë në çifte, nuk llogariten, kështu që valenca e oksigenit është 2, 1, 2, valenca e fluorit është 1, një elektron është I vetmuar këtu, të tjerët janë në çifte, 3 çifte të tjerë dhe ky është I vetmuar, valenca është 1, neoni ka të gjithë të çiftëzuar, valenca është 0. Gjithmonë po flasim për valencën kryesore dhe kjo lidhet me strukturën Lewis të atomit. Valencat e elementeve të grupeve 1A, 2A, 1A, litiumi, natriumi, kaliumi, rubidiumi, ceziumi e franciumi, grupi 1A e ka valencën 1, grupi 2A e ka valencën 2, pastaj kaloj me grupet e tjera, grupi 3A e ka valencën 3, grupi 4A 4, grupi 5A e ka 3 tani, grupi 6A 2, grupi 7A e ka 1, dhe këto e kanë 0. Pra, tani le të shikojmë valencat e grupit 15, 16 dhe 17. Valencat e këtyre grupeve, familjeve, pra 15, 16 dhe 17, përveç valencës kryesore, marrin dhe disa valenca të tjera. Tani, këto valenca janë gjenden në këtë mënyrë. Një valencë është e barabartë me numrin e grupit. Për shembull, nëse marrim një atom në grupin e 15, një nga valencat është valenca e grupit, pra valenca 5. Valenca tjetër është 8 minus numrin e grupit. 8 minus 5, 3. Pra 5, 3, dhe rregulli I tretë, një numër midis A-s dhe B-s, por që rritet me 2. Për shembull, klori. Klori mund të marrë këto valenca. Shikojmë, klori në tabelën periodike është në grupin 7A. Pra klori ka valencë 7, klori ka një valencë 1, 8 minus 7, 1, pra gjendet duke zbritur 7 nga 8, 8 minus 7, 1, pastaj duke filluar nga njëshi dhe duke rritur me 2, ka 3, 5 dhe 7 që thamë. Pra këto janë valencat e klorit. Çdo element në këto 3 grupe ka më shumë se një valencë dhe valencat gjendet me anë të këtyre rregullar. Pra 1 është numri I grupit, 2 8 minus numri I grupit dhe 3 numrat midis A-s dhe B-s, por që rriten me 2. Le të marrim një shembull tjetër, për shembull squfuri. Squfuri është në grupin e 6. Një valencë e squfrit është 6. Valenca tjetër është 8 minus 6, 2. Pra 8, 2 dhe duke filluar nga dyshi rrisim dyshin me 2, 4. Pra 2, përfundimisht 2, 4 dhe 6. Megjithatë, rregulli I sipër për grupet 15, 16 dhe 17, që përmenda pak më sipër, ka disa përjashtime. Këto përjashtime vijnë nga fakti që atomet e përfshirë janë shumë të vegjël. Megjithatë, këto përjashtime shpjegohen në detaje në kurset më të larta të kimisë. Përjashtimet janë: oksigeni është një valent dhe ka gjithmonë një valencë 2, azoti është një valent dhe ka një valencë 3, por me oksigeni azoti merr valencat 1, 2, 3, 4 dhe 5. Fluori është një valent dhe ka valencën 1. Gazet inerte, grupi 8A, ka një valencë 0 që lidhet me inaktivitetin e tyre kimik.
Valencat e elementeve transitiv, që janë elementet e bllokut këtu në mes, transitiv, këto ndjekin rregulla më të komplikuara. Shumica tyre janë shumë valente me përjashtim të argjendit dhe zinkut. Valencat e këtyre elementeve zakonisht u jepen gati nxënësve, nuk u kërkohet t'i marrin mend. Megjithatë, nëse do të rekomandohet, mund të rekomandohet kjo tabel për argjendin, zinkun, mërkurin, bakrin, hekurin, kobaltin, nikelin, kromin dhe manganin. Dhe fundit fare, praktiko, duhet tabel periodike për të përgjigjur pyetjes për të praktikuar këtu. Le të jap 2 shembull nga këto. Magnezi, valenca, gjejmë magnez në tabelën periodike. Magnezi është në grupin e dytë, familja 2, pra magnezi ka një valencë 2, nuk ka valenca të tjera. Të marrim një shembull tjetër. Klorin, për klorin ne folëm. Klori ka gjejmë fillim ku është klori, është në periudhën e 7, një valencë është 7, një valencë është 8 minus 7, 1, pastaj 3 dhe 5, pra ka 1, klori ka 1, 3, 5 dhe 7. Po kështu gjejmë edhe valencat e elementeve të tjerë, përdorim edhe tabelën këtu, që e tregova pak më sipër. Për shembull, kemi argjend këtu, po, argjendi është këtu, atëherë argjendi është 1, marrim që këtej. Argjendi 1, plotësoni valencat e elementeve të tjerë të kësaj tabele. Faleminderit që shikovat videon dhe nëse ju ka pëlqyer, subscribe.